Kreu i Bankës së Shqipërisë Gent Sejko ka deklaruar se ekonomia nuk rrezikon të bjerë në deflacion, megjithë indeksin shumë të ulët të çmimeve të konsumit për muajin shkurt. Sipas të dhënave zyrtare të Institutit të Statistikave, norma e inflacionit për muajin shkurt ishte vetëm 0.2%, e cila u komentua nga analistët si rëni në deflacion. Por sipas guvernatorit, situata e çmimeve është vazhdimisht nën monitorim nga ana e Bankës së Shqipërisë dhe larg shqetësimit për deflacion. Jo, nuk rrezikohemi në situatë deflacioniste, unë i kam shpjeguar, i kemi dhënë të gjitha komentet në lidhje me inflacionin. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë i shprehu qëndrimet mbi inflacionin gjatë ceremonisë së nisjes së javës globale të paras për vitin 2016, ku merrnin pjesë edhe ministri i Arsimit dhe ai i Punës e Mbrojtjes së Çështjeve Sociale. Fushata ka qëllim sensibilizimin e të rinjve. Kjo javë globale e paras ka synim edukimin financiar të brezit të ri. Sot është një nevojë imediate për të gjithë brezin dhe për të gjithë të rinjtë e shkollave që të informohen dhe të marrin një informacion sa më të plot në lidhje me financat, në lidhje me kursimet. Ne gjatë kësaj jave kemi marrë masa që të kemi vizita në disa banka tregtare, në disa banka niveli 2, ku të rinjtë e shkollave të mesme, por dhe ashtu edhe të nivelit fillestar arsimor, të shikojmë se si është organizuar banka, cilat janë produktet bankare dhe si janë format më të mirat kursimit për popullatën.